Lidiana Brenga shkruan në postimin e saj të fundit. Ajo ka vendosur të ndryshoj lukun e saj dhe duke që me flokët e prera me baluke, ka një tjetër hije dhe një tjetër nur të marrë në fytyrë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por ajo çka kuptuam ishte se mbishkrimi që vendosi krahas fotos kishte të thoshte shumë. Një filtër është një filtër, nuk është botox, duke treguar ish konkurentja se nuk ka bërë operacione plastike apo botox në trupin e saj dhe në fytyrë. Thank you.